Përshëndetje besnik. Ja u lodhët. A ka të lëvi rrugës, bërë, për qa ka ndodhë që është një minut a dy me vanese, si kur për doke të që i me vanese. Këtë punë e bën që nga pas lufta e këndej. Ilmi Gashit detyrën e tij po e kryen edhe në ditën ndërkombëtare të punës së denj, që shënohet me 7 tetor tash e 14 vjet, në të përmblidhen të gjitha aspiratat e njerëzve për gjatë punës së tyre. Puna dinitoze bëhet kur e ke vullnetin. Që është në orën 5:30 vjen fillon punën, deri në orën 23 është telefonat që vjen 3 telefona online për çdo qytetar, për çdo kërkesë apo ankesë tyne që thrasin, edhe jem gjendje me u përgjigj vetëm me dinitetin e punës tonë. 55 vjeçari beson në përkushtimin e të rinjve kosovar për punë, vetëse sipas tij duhet motivuar. Duhet me dhonë në përkushtimin ndaj fëmijëve për më motivu më shumë. Në Kosovë gjatë të enjtës për derë të kësaj dite, nuk u shënua asnjë aktivitet nga bashkimi sindikatave të pavarura. Por çfarë në të vërtet është një punë e denjë? Puna dinitoze për një punëtor është për punën që punon, paguhet, ruhet shëndeti, mbikëqyret shëndeti i tij. Çka do të thotë kjo? Nëse përkthejmë këto në ligje, kontrata kolektive ju ndihmon shumë. Hikolli tregon edhe brengën me të cilën po përballet Kosova aktualisht. Ata që janë mosha më e mirë për punë, ata nuk kërkojnë punë më në Kosovë, po ikin larë Kosovës. Dërsa qytetarët kanë dyshime se një punë e tillë po bëhet në vend. Vallaj, unë besoj që jo të gjithë, dhe më thanë, një pjesë e vogël, a për para jemi shquar që kemi bë punë në dinitet shumë, tani jo. Në Kosovë në këtu bë punë, as dinitet, as real, as zonë jetë për momentin, ta shëntarëmën. Kjo dit nisi të shënohet nga organizata ndërkombëtare e punës në vitin 2007.